Presidenti i Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, i është përgjigjur zyrtarisht kërkesës së kryesuesit të seancës konstitutive të legjislaturës së nëntë të Kuvendit të Kosovës, Avni Dehari, duke theksuar se garantimi i funksionimit kushtetues të institucioneve është përgjegjësi thelbësore e saj si presidente. Në letrën e drejtuar Kuvendit, Osmani ka potencuar se Kushtetuta e Republikës dhe praktikat gjyqësore e gjykatës kushtetuese kërkojnë interpretim që e mundëson e jo që e pengon thellimin dhe funksionimin kushtetues të institucioneve. Ajo citoi abgjykimin e gjykatës kushtetuese në rastin numër K072/20, ku thuhet se strukturat kushtetuese duhet të interpretohen në mënyrën që të jetësojnë dhe jo të bllokojnë funksionimin e pushteteve të dala nga vota e qytetarëve. Gjykata sipas saj ka theksuar qartë se asnjë normë kushtetuese nuk mund të interpretohet në mënyrë që të bllokojë themelimin dhe funksionimin efektiv të pushtetit legjislativ dhe ekzekutiv. Në të njëjtën linjë, presidentja përmendi edhe aktgjykimin tjetër të gjykatës në rastin numër K0119 fraksion 14, ku është theksuar obligimi i të gjithë deputetëve që të gjejnë mënyra për të funksionalizuar kuvendin, si dhe përgjegjësia e kryesuesit të seancës konstitutive që të përmbush detyrat në përputhje me kushtetutën dhe rregullorën e punës së kuvendit. Duke i referuar këtyre parimeve, Osmani theksoi se praktika gjyqësore e gjykatës kushtetuese tashmë ka karakter detyrues dhe se është përgjegjësi e të gjithëve që të kontribuojnë në funksionalizimin e institucioneve që burojnë nga vullneti qytetar.